Tani do marrë. Ha? Ne jemi. Se nda po kalon ndaj se na shumë i do. Ha? Po kalon ndaj se na shumë i do. Na shumë. Po. Ta pandon. Nisë më herë. Pas fletë dashë. Do të na po i them asaj shumë ja sot. Ta kush sa gjeta. Okay, okay, okay. Ja më vëti kështu. Nga zemra ju uroj gjithë besimtarëve myslimanë, gjithë vëllezërve dhe motrave, gëzuar ditën e Fitër Bajramit, festën e madhe të shpresës e të besimit, veçanti uroj agjërusit që kanë mbyllur një muaj sakrifice dhe sprovash, Zoti ju apranoft adhurimin dhe agjërimin, Zoti ju apranoft lutjet, i bekatoft ata, familjet e tyre, dhe shqiptarët, ku do ku janë, Zoti bekoft Shqiprin. Zuar, përshëndetje. Zuar. Zuar. Kryetar.